أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رضينا بالله سبحانه وتعالى ربا وبالإسلام دينا وبالقرآن إماما وبالقرآن إماما وبسيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبعد يقول الله تبارك وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما صدق الله العظيم تندروار جماعت تندروار مسلمان بس لوتيه تونا تزاكونش من ديدن الجماع إذا صلواته من بيته درقوار بزاتري محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم para se gjitha që lusim Allahun e mëshirëshëm që gjithë besimtarve anemon botës, insha Allah, muin Shaban, t'jav këtë bo të shkruar në fletën e konsideratave tative për ditën e gjikimit, insha Allah. Në të njëjtën kohë, lusim Allahun që namazin e gjumaz prej gjithë muslimanve kabul të ban, insha Allahu ta'ala. E lusim Allahun gjëlle gjëleluhu vë gjëlle shanu që neve edhe gjithë muslimanve anemon ka jemi në shtëpite tona, në familje tona, në radhët e tona, e të popullit ton në veçan ti mirësit, urtësit edhe begatit e veta në mesin ton të zbrat, insha Allah. Në temën ton të hapur në lidhje me të vërtetën, me siguri se sot për gjematin ton kemi pregadit, ate që për të pregadit ashtë në këtë temë, insha Allahu ta'ala, e lusim Allahun që në fletën ton edhe në fletën e gjematit ton në fletën e sevapëve gjematit ton ta shkruun Allahun gjëlle gjëleluhu vë gjëlle shanu e vërteta si pas islamit datë në gjash pjes me sigurise për gjematin ton në nuk kemi ko të gjitha gjash pjeset detalisht me isqarua dhe me informu njërës të ton edhe për timat e kësaj edhe për të mlojat për na gjithni jemi të interesuar që ate që e folim për një temë të shkurtojmë sa më tepër që gjemoti sa do kudo për i gjamije del me një fond del me një brum të asaj që ka për një temë e kanë dëgju pra shumë shkurt do të mundohemi sot për këtë gjash gjona aqë sa të mrim me spjegu nuk ka që di që në gjumon e arshme insha Allah do të kalojmë në ditën e parë të masi që do të kalojmë në ditën e parë të mujt ton gjithë mujt janë ton pa unë pa thëmë do të kalojmë gjumane arshme në mujin ton për shkak se na në atë mujt jemi qërë nuk jemi sigur shka jemi sot aj mujt ashtë mujt i trazimit aj mujt ashtë mujt i freskimit aj mujt ashtë mujt të cilin ne e prasim me dirë hapun me dirë të zemrës edhe me dirë të shpijës e prasim me gzim, e prasim të freskuar qish para se të vjenaj, për shkak se mujit Ramazanit, me javë për para të muslimanit i vena Ramir. Mujit Ramazanit ashtë i vetëmi mujit i cili të arë doket. Mujit Ramazanit ashtë i vetëmi mujit i cili disa dita apo javë me radhë para se të hinë, shëndohet për muslimanin me një figurë, me gjese aja si qërë mujt i padukshëm po shëndrojët me një figur të cilën muslimoni me sytë e zemrës e shaf ka po afrohet e shaf ka po vjen edhe për atë mik të ndëruar aj në mënirën e vetë gëzot
kur qërë fare nuk e din se në shkopsht është duke u shëtit muslimani para se dhe Ramazani. E kur vjen a i mo, kur a i hin, kur a i thanë birt e të keqës, kur a i thanë gjdo dorë gjëllnimit, edhe këpur gjdo zingjirë të keqës të muslimani, edhe futën dhomën e ti, atëherë muslimani mo qka ka bo? Atëherë muslimani shilë të në vetë, e ka shtri në bachën e trandafilave të bereqetit të atimui, edhe aj në atë mënir i jatë fund knashtive, knashtësi të cilët edhe me desh qertë, edhe me desh qertë, asë përsa afërin së mundit, asë përsa afërmi së mundit erën me avni. Knashtësi të Ramazanit janë knashtësi të veçanta. Aj përfshin knashtësi në vete në sifir para sabajt. Aj përfshin knashtësi në vete, e kur janë të fjala sifir, pra para se të kalojnë të imën toni jam sot, vetëm di fjalë për i thamë. A ka bon sot me i shëtit gjithë familjet, gjithë shqiptarinë me njësë. E me i pa njerëzit me shumicë, sa ora e kanë shtru sofrën e me njësit. Unë thamë me përgjegjësi edhe pa dertë, se ora nënë shtrojnë sofrat e gjithë popullit për me njësë sot këtë zaman modern. Do janë sofrë e dos janë që halo. Do janë sofrë të hongërë, e dos janë qua lo. Do i prit sofra masit qohën do prej sofrës me hun, e dë njësin të rallë në përta me hun matë modhe pak, a i masit ngrejët sofra apo tukon sofra shtrut rimone pak se ati disa saltanate duhet me afrun veti. Kejt këto insha Allah kam qeni qëluar kër i thëm se nga përvoja pe thëm sa shë vërtit sa ati nëmë halas për që është me vullet, në Ramazan qaj njeri, që që ki me huje, që ki me hunë edhe me vashtë mëllë, që është në sifir saati 4, ora 4 në mëngjes, edhe ata me vullet, e kundërta me këtër që që është ora 4 me vullet sabale, e kundërta e këti njeri, është aji cili nuk bjen me fletë të rinë sifir. O të unë në Ramazan, se në fletë, sifirin e priti me qefë. A e për i zatë zotit më sfli nesër prit e mëngjesin e nesërit me qef. Ti qaj njeri? Më zber me fle gjithë notën se nesër ki me hongër ka fjalt me qef. Ish më zber. A e bën ketë e në ka fjalt pra hanë ti ma shumë gjona se shka hanë sifir për shka këse jemeki i shqiptarin sifir ash i njohër. Ash i njohër. Standardi i shqiptarit prej saron dhe terin po djev ash i njohër. Edhe qatë të mfalni, edhe qatë manti sa një gogël dushki, në Ramazan nuk ben njoni me fletë gjithë natën të apriti me qepë. Po, po pës, i ku i bereqet është ki? Kush e banë këtë levizje? Kush në shëndron neve për një sekund, nësë për një sekund të parën natë qëtër njërzë? Këta e banë Ramazani me madhrinë e ti. Këta e banë Ramazani me madhrin e ati që Ramazanin farzja ka bohë me të Muhammed A.S. edhe njerëzit me omlel festat që ati dikun në dunjo përgjësi ju dalin një 30. Për shembul, Sveti Jovan, Sveti Gjordi, Sveti Ilia, Bogorodica, Bozhici, Vitiri, Krishtlindja, Kërshëndela, 25 mojë, një mojë, 8 morsin, 10 ki, një një mujë dalin. E tani qish gëzohën këto, gëzohën qish kanë qenë vetë, në gëzohën mua ashtu qish dojtë, edhe na muslimanët një mujë kemi festë. Ama na gëzohëmi në mënirën tonë, edhe në festën tonë ka adinë, në festën tonë ka ibadet, në festën tonë ka gjennet. Këtë e thash një himje shumë të shkurt në lidhje me të vërtetën tonë, përshka këse teme a jenë është e vërteta, njëri u i vërtet, fjale a vërtet, puna a vërtet, sa është gjatë, ndatë e vërteta në islam, si pas teologjisë tonë, si pas fejës tonë në 6 pjesë. Numër 1, asid ku fil kaul, të jesh i vërtet në fjallë, të jesh i vërtet në fjallën e thonën, do të thosh, më stërrejsh asë njëherë, më zgjënjësh asë njëherë, e dita atë asid ku fil nije, të jesh i vërtet në njetët e tua. Pjesa e tretë të vërtetës në islam është të jesh i vërtet në qëndrim, e sidh ku fil azm, të jesh i vërtet në qëndrim, në këmbulljen tënde. Do të thot, aty ku dhe ku je deklaru me gjuhë edhe me zemër pranë asaj qëndrojsh me këmbë.
Ka thonë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Qka është mas kësaj e regjistruar deri në harfin e fundit të islamit? Mas kësaj të qëndrosh. Në vend, në gurbet, në tren, në aeroplan, në minjer, jashtë të minjerës nërë, në tokë, në deti, në nëndeti, t'jesh i shahadetit. T'jesh i asaj që me gjuhën tonë e ke deklaru atë që e ke zemë, për atë që e ke pasë në zemër. Atë sitë ku filhazëm, pjesa e katërt, e të vërtetës në islam, atë sitë ku filu e tha, t'jesh i vërtet në realizimin e premtimeve. Atë që e ke premtu, t'a qësh në vend, i ka thonë Allahu tanë, me gjithë se unë spjegimit t'i me gjoneve të që këthejmë pak, i ka thonë Allahu tanë, i ja ka nabud, namaz, zot, ti e bëj ibadet, edhe në asë një harë mësë me mru, me kur gjo, jeni bo gati hazër me thonë, fa pëse na mësë e kemi ndru të një hara, insha Allah, si premtoj e kjo koha sot për këtë dërës ka funi, do të shifsh se ibadetin e Allahut e kemi ndru me diçka që tërsem. E nëse jo sot, në dërës e qera, insha Allah. O sitë ku filame lë pjesa e pest e të vërtetës në islam, të tjesh i vërtet në vepër, tjesh i vërtet në punë. Edhe pjesa e gjasht e të vërtetës në islam ashtë, o sitë ku fi me kametil islami kulliha, tjesh i vërtet në gjitha fushat e veprimit në islam, në të gjitha standardet për të cilët je betu se dhe të qëndrajsh pasative. Pra, kështu ishin ato njësuara, gjasht e unë do të mundohem disa projektive me isjaru pak ma gjanë. Në numërin një, tjesh i vërtet në fjalë. Allahu Gjellë Gjellalu, musliman të ndëruar, ka thonë Kurani Kerim, fe idha kultum fa adilu, kur të folni, folni drejt, fe idha kultum fa adilu, kur të folni, folni drejt, a ka mundësi me rejnë në një harë në islam, një avën e kaluar i cekëm tre gjona, sot insha Allah, do të sjarej dhe pak ma gjallë, për mës dalë muslimoni prej gjamije, do shta i trubluar. Ka thonë, inë fil me aridi, le me ndu hatun anil këdhib, mës me rejtë, më po se po, hadisi që kemi spjegu javët e kaluara për atë puna është i qartë, edhe s'ka më u këthi të masë, du të me hasë para. Mirë po, janë do gjonë në fanë tonë, të cilët i përdor një riu, në gjamje në kanë rënë, teksti ative është rënë, mërënësia ative është e vërtetë, kanë thonë në islam kjo puna është e lejuar, po muslimoni e ka për detirë me ikë. Edhe kjo është fjali e komplikuar e cila dënë pak spjegim ma gjallë një kashore. Kanë thonë se janë disa tekste të kur një muslimoni i fletë, disa fjalë. Tekstin, si përfaqen e fjalëve që i ka fole, kanë rrenë, është rrenë. Mërënësia asaj është e vërtetë, në islam i lejohet me u përdorë. Por muslimanët janë të urdhruar sa ma te për edhe kësaj me ikë. E që ta shpes me gojmë pra. Dhe një njëri me dhe vetë të dera e ke babën mrena. Qështu të thotë, a është baba jetë të shpia? Kanë thonë, nëse ti dishon se babën tanë për e therë ajë, i cili baba jetë prej dorës ati të tjetë i dëmtuar në të drejt. Këtë drejta me përdor këtë tekstin i cili, nësi përfaqe arren, amrenësien e ka hak. Dhe po si mundet, kanë thonë, prej ati vendi ku i ke kont, i hetë dhe një hap në para, pa dita i se po hetës ti, edhe e thu nuk ka këtu, e ke për qëllim qëtu ku i ka mënu në kont nuk ka. E qatë e kejë për qëllim, i thujnë të ure, i thujnë të arritë në gjuhën arabe, ti benedisha shqip që shi thujnë. Se na nuk jemi aqë modern me gjuhën tonë, sa është gjuhën arabe, se gjuhën ajon është një të nëzënës në fëshnjore në gjuhës arabe. Kejtë gjuhët në botë,
janë nxënës të fshnjërës gjuhës arabe për ka fjalët edhe për ka modernizimi edhe për ka gjerësia e gjuhës. Ka thonë kësaj pra që kjo është lejuar në islam. Ka thonë edhe kësaj me ikë. Se këta kur ta përdorësh një ditë, në ditën ditë e trash pak, në tretën ditë e trash edhe në të e për të një i bediz, edhe del rëndës. Ka thonë edhe kësaj me ikë. Kam thonë Rasulullah a.s. gjëmotin ndërshme ka përdorë këtë. Kur ka dalë luftë me ushtrinë e vetë, anis prej Medinës edhe kanë taku me këjtë ushtrinë njerëzit që ka si u ka i keme luftu. Për shembul, qish janë ato shka si u kojtët me luftu? Ato shka si u kojtët me luftu janë si na. Asni dalim pineve nuk e kanë. Opse na, qësimi, a popa, une pa e famë me përgjësi, anë se njëzve i vetë hatri. Na kemi dëshirë me qenë lirë, edhe kemi dëshirë me hongër mirë. Për me hongër mirë pak pënojmë, për me qenë lirë hitës luftojmë, edhe që të jemi? Që të jemi? Ato shka nuk ju kanë kemi shku në luftë, e zatat që Rasullullah të dalë me ushtrinë e vetë, për final luftër edhe e pitë ke njën i pjative, ilahejnë e ja Rasullullah. Tha, ku për shkon? Ishte i interesum. Me pa Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ka punisët edhe në përmet një gesti prej gesteve, në përmet një levizjes prej levizjeve të veta, donë të ta damton ushtrinë e pengamerit a.s. me lajmrimin e anëmikut se të Muhammed ju njës filanudhën, Rasullullah këtë njerëzit din të shumë mirë, edhe në kam su neve me i njofë të njerëz shumë mirë, a i në vend se ti thot përshkoj nanën e të bukit, i thot i ke përshkoj nanë të Mekës. A ka rejt pengamerit a.s. Edhe pengamerit dhe rëndës, nësë një mënirë, po a i pse e banë të këta pra, a e bënd të këtët duke dasht me i tregu umetit vetë, numër një, se mujgjizët i ka masisoj, që në bazë lezoj shfare i, mujgjizët i ka masisoj, më tregojnë qërë që ka bënd ti me vetin zemër, edhe jam ushtarak, jam njëri shteti i cili, kur të njësëm me një vepër, i di elementet e luftimit edhe në mbrojtjes ushtrijës, edhe të sulmit edhe të mbrojtës aqë mirë, sa që edhe ajsh kam pyt me busqashje, ja di sharin mena. Për shkaj për Mekë. Pra, do një herë, hoxha i jëtë, nëse të thot në katon, se për shkaj për preshër, e rastësisht ndodhë, që ti të pompa e benzinit e shef të shku për shkup, më një herë më stuj se hoxha i jëtë ka rejtë. Hoxha i jëtë, e di pëse të ka thonë kështu, hoxha i jëtë e ka ndjekë së metri Muhammed Mustafa s.a.s. jo që i ka dash ti e me të rejtë, po aje din se ti se din para sharrit ku i be kur ti ka vëzhë të ka shkoj hoxha. Atë hoxha di që ka ti se din pra. Aja është i studium në medresën e Muhammed Mustafa s.a.s. Aja gje e ka mësu shkollimin. Pra nuk të ka rejt tije, po të ka mbrojt se ti prej dëshirës edhe prej zemër barnësijës tone që e ki, ndështë anë mikut matë matë hoxhëstan i ka vëzhë se hoxha shkoj. Bashka ka qefaj me zatet në tullin e vetë. Mu për këtë shka ka i pratë ka thonë ti une, kënene jem të shku, anë realitet atë shku anena, me të mbrojt tije edhe vetën. Ti s'ke rangju na, edhe ajtë ka mbrojt vetën edhe ajtë. E pa ta fjallin hëgjën, se për kejtë vazhdojnë, hëgjën e mora për shemë. Pra këto gjona në islam lejon. Thash javën e kalu me ashe lejon me rejt grun. Kështu thamë, banë në islam me rejt grun. Por jo, me trahtu grun. Edhe me rejt jo. Po atë që islami e ka leju e lejon edhe e lejon shdo kush. Unë për një shembol shumë të thjeshtë të cilë ndoshta dërës parës dërës e kemi spjegun këtë gjami. Mirë për nama si spjegun këtë gjami për shumë njerëz jashtë të gjamiës me siguri se ka vendi mu spjegu pra. Që tash njerëz të gurbetit i kemi kejt këtu në gjamiëa vazhdojnë edhe për ato shka si janë gurbet. Ato të gurbetit e kanë adet. Po du me i ranu pak, po unës, po kam qef mi jelë nu njerëzit. Ato të gurbetit e kanë adet kur vinë, si cëllën herë, kejt kanë harru se i kanë bomo, kanë 25 vetë në gurbet, edhe tavanët edhe pëdrumët i kanë mush me stela. Kanë harru, mo, kejt. Se hardë vinë, kanë jardimi franga, jardimi markë,
bin hedije të shpia. 25 vet ka dimi mark bojnë 50.000 franka një shpi gjallit a dasht me amaru. Jo për në podrume dhe për në tavan. Një shpi me gjithë podrume dhe me tavan një gjall. Ose një duqan ka palisharshi me jable ose një konto me jachel ati, ato dimi mark atë ati me paqavrave me jafut në konto ati shka ka linë të sot. Për 25 veta i kur t'i boje, me qato parët e tu, është ka i blenë t'i paqavra për në tavan, e kishë shkolluat, e kishë bojë një fakultet në New Jersey, e kishë bojë një fakultet a i London, e kishë bojë një fakultet në Paris. Pra hap një sit, unë e di se shumë njërë stojnë kjo punë se a hoqë, se hoqë a pojnë tempo del për teme. Kjo a bashkë fuga qendrore e derseve tona. E ko e kam fjallën pra ani? E di që popli e vazhdojnë, sa kjo punë e hoqës? Ja ka pru njoni një kostim gruës për gurbeti, edhe e ka vetë ajo se nuk e një fort, e ka vetë sa ma ke blenë, a përmet asaj do me ditë majs pari se ashtë kjo gjo e mirë, shka se kanë qërat gra. E ti ja ke morë një 50 frank, nëja dhe një 20 lirisht, edhe një 30 nëja lirisht, mësë tutë hiqë se Allahu nuk të banë azab për këta. Ditën e kiametit nuk denohen shteja nën edhe një 30 frank. Nëja lirisht, feja lejon. E pse kështu, ajo kur dalë në grav lavjen, ajo nuk lavdrohet me njira dhe me ketë, po lavdrohet me pare. Ma kish bleja i zotnia 80 frank metrën, ma kish bleja. Edhe rri pak ma gjallë. Po nëse nuk ven puna me vetë kur kush, ajo gruja ndarsëm, apo në konakin e grave, i ban disa levizje. Në mënirën e vetë, që ti si burë kur zdi me i bo ato, me apru punën asaj grue me vetë, ajo qëtra. Këtë djune, a zgatë fëstonin pak të poshtë, a i shpërthen pullat e i mërthen të krarë, a zgatë mëngën pak me qëtërën dorë, a diçka disa levizje i banë, shka ti zdin faktikisht, a shkollë ti nuk e ketë krime, a ja shkollë vetë, i cisit dush me e bitis, veç grua në gjakë, si të mush mu bojnë i mi ditë, atë se ndryshën së një din, ajo qëtërave këtë pa e morë, me apru punën, ajo me vetë, që ketë kue pa e morë, ma kishë ble, që ka që ma kishë ble metrën. Edhe ajo e njën vetën pak si nëmë. Se nuk ka qef gruja, gruja ka gurur, gruja ka mendje malësi, me një procent, me një këfot të Allahut pranuar, ajo ban një gurur të madhë me veti. Nuk ka qef ma poshtë të qera, pra s'prish punë heqë. Edhe këtu kër jam, ajo hoxha, i pru gruz vetë gjafë, ishte alim shumë i madh, ishte shumë djetari madh, historia islame, ja ka rujt veprimin tëre ditën e kiametit, e kishte emnin Ibrahim ibn Edhem. I blejti gjatë gruës të gjatë agjia dhe ja pru ndrek, tha sa e ke marë gruja e pyti, sa e ke blejtë këta, tha 4 dirhem kilogramin, tha nuk ha gruja e zotniut fshatit gjatë prej 4 dirhem dhe tha, agje ko e ki marë qoje? Se ha, gruja i momit, gruja Hoxhës, gruja Ibrahimi bin Edhemit, e, si gratë tjera, unë e hamë burin Zvicrë dhe gjavë didrhenda, e jo, ti përshka për rria gje, unë e pse për rri këtu patije, pra, për që si gjavë, nishka në qërat gra, a gje këj ki morë qoj, Hoxha e morë gjavë dhe qoj të hajnjëri, a gje tha, që ti bre tha pa kript, që ti në nujtazë, tha kur dalë për qinijës e marë, a i e fali namazi në qinijës edhe dullë, tha, be ma qatë gjavë, kure qoj të shpija gjathë, e kishë ndru pak, e kishë ndru, ishë fresku shumë, ka nejtë në kriptaze, kure ja qoj, tha, ha, tha, këtë gjathë, tha, sa e more, tha, e mora, tha, shtimo, tha, masi e bone, ditë kja meti, tha, e mora, ka 8 dirhem, gruja Ibrahimi, bën edhemi, tha, qisti gjathë, ha. A, pat, gruja, shfar gjathë, ha. Gruja, ha, gjathë, shtrejt. Spër, ha, në dirhem, ajo. Pra islami i sqaron gjonat detalisht edhe i kep me gjelpantoja dhe kur ti kep e gjonat qaq mirë edhe ka thonë këtë pun e keni të lejume, s'ka problem. Këta e keni të lejume, këtu s'ka problem. Ama jonat kuptimin me rejt e me rejt, diri sa ajo gruja t'ju thuje qera vegra, hitë që bra ti mos ajt shkep, ajt shkoq të rejt, ajt burria maj, ajt sa ka dhët rejt, ajt rëndës. Jonat kuptim, po shumë me kujdes. Lejot, pra kaq, lejot në paq, kemi thonë, lejot në paq. Kur jam këtës du me zgjatë përshkak se kemi sjaru me herat, lejot në paq, të i thonë palës qëtër se ato e kanë mendimin e mirë, edhe palës qëtër, pala qëtër e ka mendimin e mirë, për afrim, Allahun Kuran i Kerim ka thonë, as-sulhu khair, paqa është bereqet, paqa është mirësi. Lejot luft,
lejohet luft derisa Rasullullahit Allahu i ka thonë Kurani Kerim, nëse prej një popullit i ke frikë tradhtjes ati i fënë budhe lehim ala sawa, kështu një zarit edhe një herit sulme e paprit mas, s'ka problem, lejohet, dhe thot e thojmë në armiku ton se na nuk jemi për luft, anë realitet pregadit me për luft edhe sulmojmë me kohë na kur dojmë edhe caktojmë ditën ton na, lejohet në islam. Tjeshi vërtet në fjalet e tua ishin të fjalë shkurta lidhe me te, të jeshi vërtet në veprimin tënd, të jeshi vërtet me punët e tua. Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shalu në Kurani Kerim është një ajet të cilin mezhebi imami Shafiu të eknojnë në vend të asaj mas të këbirit na thujmë subhanek Allahumma o bihamdika o të barak esmuka o të ala gjedduka o la ilahe gajruk. Kurse ta ato, knot in në salati, vë nusuki, vë mahjaja, vë mëmati, Allah, Rabbel Aramin, ose ajeti vë gjahtu vë gjhën lëdhi fatarani. Namazi jam, kështu ajeti e ka për qëllim, namazi jam, këthimi jam, qëllimi jam, se është dhe ajeme, kurbani jam, afrimi jam, veprimet e mija, dhanat e mija, janë të gjitha për Allah, në gjëlle gjëlelu, në gjëlle shalu. E thot këta njëri prej me dhe namaz, ama menti ka jashtë ramazit, zemrën e ka jashtë ramazit. A është i vërtet në punë të veta, ki njëri? Jo, ki njëri nuk është i vërtet në punë të veta. Ki në gjanë shumë ati njëri i cili ka me të këthi pare bërgjë, i ke dhonë markë bërgjë, kur ti këtheve i pratë letra. I pratë letra në formën e letra, asaj e qatë, me qatë do në mullo. Ki po një, punë po banë, po një, letra dhe pare janë letër, edhe letra të këti janë letër, edhe fjalë të këti janë letër, po ta këthaj qatë bërgjë. Kejt janë regull, veç parët janë regull. Pra ki njëri, këtë punë t'i ka në regullë, këtë bënsesh dhe bënet e jatë, fëtë salat, fëtë selam, ban ruku, bënsesh dhe këtë i ban. Ama veprimi i këti nuk ashtë i drejtum, atje ku duhet me qeni drejtum. Se po thotë, e zëtë për tije, ama men t'i ka që drekun. Men si ka taj, men t'i ka jashta ramazit, men t'i ka jashta asaj shka lidhë për ta. Isa a.s. Sukur na kur thëjmë në gjami, o lazër mësliman, Isa a.s. termini ati i cili ash zavëndsu që tash me fjallën vlazër musliman, termini ati në derset e veta shumë herë ka qenë ja abi dhe dunja, o ju adhurus të kësaj dunjoj. Sukur nash ka pëthojnë vlazër musliman dëgjoni, a dhe në dëgjoni o ju adhurus të kësaj bote. Këtë termine ka përdur. Pse ka përdur Isa a.s. këtë termine ka pas lejuar ta përdore për shkak se njerëzit në kohën e ati ishin dhanë mas adhurimit dunjas edhe elementeve të asaj. Pra i thirte për nga i leti, i banë të khitab për nga smuja që e kishin. O adhurus të kësaj dunjore. Nuk e di në kohën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a kanë të drejt ulemat, kështu me ju drejt u gjematit ajo, me ju thonë, o ju adhurus të cigarës, o ju adhurus të duhanit, o ju adhurus të veglave dhe të punë me juve, o ju që adhuroni çdo gjë veç Allahu xhelle xhelaluhu ve xhelle shanu, o ju adhurus të Allahut vetëm ditën e xhumo e në javës për ju shef Allahu në vendet e juve, o ju njerëz të cilët, o ju njerëz të cilët do të freskoni me mujin prej sot në javë e 11 muj do të jetoni të dhashë, Allahu xhelle xhelaluhu ve xhelle shanu ju don gjithmonë të freskët dhe të sinqertë. Ja abide dunja, o ju adhurus të dunjohës. Rasulullah a.s. në hadisin e ti, sallallahu a.s. tha, taj se abdu dinar. Taj se, a tha arabi në gjuhën e vetë, letrare, taj se përfshin në te disa gjona shumë të mëloja gjëmotin dërshëm. Përfshin me vete, fjallën lodhje, përfshin në vete fjallën i nëmëm, përfshin kjo fjallë në vete fjallën i malkum, përfshin në vete kuptimin i lanëm mas shpine, përfshin në vete kuptimin i edhnum me vetë vetën, përfshin në vete kuptimin i edhnum me qetrin, kush, thënë, ja taj sa abdu dinar, robi i dinarit, ash i hidhnu i dhruar me vetë vetën, më le kupi për të pagun tije,
e vërteta është që tërkun për të mësej një vend pune ku me shku nesër sabale, nëse je profesori anglishtës, profesori kimijës, profesori fizikës, profesori matematikës, profesor i biologjisë. Sabale unë t'i bi 25 nëzonë sa nesër në që këtë gjami, e që atin gjami e kemi një drasë zezë, nisja bismillahirrahmanirrahim. Ha di o, është formule a ujtë, hidrogen di, oksigen. Një orë, di orë ma imësim, shko, të në tim vetë, më një herë, ko shumë pagun muë, unë thëmë Allahu Gjelle Gjelalu të pagun, edhe thëmë qaj shka pun pagun muë, të pagun edhe ti. Shko vatë e të shpia, po mën tanë, a më ka pagujt muë, më të lakë delio, 50% më për e di se të delio, ko shumë pagun muë, të pagun edhe ti, pra, urdo. Kur ti bajsh, kur të bëhë, sa ati 8, 9, ti del hija i qetri frengjisht. Këtu në gjami, këtu. Kur të nazoj e keve zbashku namazit drekës, edhe të anglishtës, edhe të biologjisë, të gjithë e falim drekën bashkë. Ki e ka emnin popull. Jashtë a kësaj e ka emnin na. Si tjetë ndryshe e ka emnin na. A qështu e ka emnin popull. Qështu veprohet, qështu ndërtohet kjo botë, qështu fitohet ahireti. Ama po be, po hoda ma në gjami, që ishbe në gjami, në gjami dhe, që ka mi bo? Bila hala ma ngusht se në gjami ka mundësi kura fjala për ikhlas edhe sinceritet. Hala ma pak se në gjami, ku a thu? Në shpin të magarit, në shpin të magarit, në shpin të kalit, në shpin të mushkit, në shpin të devës, Rasulullah a.s. i mur shoku në ti e kishe emnin Muadh ibn Jabal, tha ërë kam ja Muadh, tha hip shpin devës. Gjatë rrugës ja spjegoj ati një hadis shpinin e devës, të tëllin hadis shumë herë unë këtë në gjami e kam spjegu para mas qërëve ulema që e kam spjegu për para. Në shpin devës, qka ka e në shpinin e devës? Ajo në shpinin e devës e pa të emnin universiteti universal atë dinarit e shaf të hidhruar me babën, robin e dinarit e shaf të lodhër, e shaf të raskapitur, robin e dinarit e shaf të penzionuar me 25 vjet imër, robin e dinarit e shaf të elhir, të uhip në banderën, në shtilën e përqusit largë. Pse Gjermani ka thonë, kush e farbit shtilën e përqusit largë, shqipi thujnë dhe në këvot, kush hip me farbit ata e ka mujin 8.000 markë. Ka arë njëri prej gjemëtorë në Gjermania gje, edhe e ka këshirë, e ka shlu si të njëre, si kula i felin në Paris. Këthëm, këta veç unë e baj. Bismillahirrahmanirrahim. Le bismillën të farbën dhe ma ka, dhe ma kutien e qetëkën. Ajo nëtë shpesh herë në përmojët kodrave, e shtila qetërë në majën e kodrës qetërë, edhe ka hip ki me farbit se i ka ditësull dhut mirujt, ka hip me farbit me njëros ata për 8.000 marë ka muin, një e ka kri, edhe ditën e ka kri, në tretin ka ra prej majës asaj, e në hekër pas hekër i poshtë, të ne e kanë mledhë, zotrije ne kanë futë në qeset në ilonit, se trupi me kocije, me eshna e me nije, me kejtë, teri ka ra ka poshtë, ju ka bo dhaltë, e kanë futë në qeset në ilonit, e kanë pru të shpia, asë ka pas të më falin, katunar që po e thëmë, asë ka pas shka me falë, shka me lahogja, asë ka pas shka me pa nona, asë ka pas shka me pa gruja, asë qika, asë gjali, për shka këtë pungëllë? Dhe në Rasulullah s.a.s. para 1500 viteve, ka spjegu për shtilat e dalekovodit, ka spjegu për shtilat e përqusit lartë, ka thonë taj se abdu dinar, ka thonë alo dhe ishkreti zotria, robi dinarit, alo dhe ishkira ta këtu 10 muj, 80.000 mark, 12 muj, 96.000 mark, 10 vet, 960.000 mark, 25 vet, 10 milion marka, 10 milion marka, një shpi, një kër, një bache, një arë, një duqan leleli, një duqan në ankara, një kanë, majs mrami në qeset në ilonit, majs mrami në qeset në ilonit, ta i sa abdu dinar, ka thonë, ashe e ka robnu vetë vetën, a robnu robi i dinarit, a robnu, ashe lehi shkreti, ta i sa abdu dirhem, ka me të mas shpinës vetë dhe mas shpinës qerve, a i shka mas dirhemin këtë botë, e ka thonë, gjdo gjohë më artër të ajo,
Nuk e kemi fjallën të ona pozitive e punës, mos gaboni me na kuptu keq. Mos gaboni me na kuptu anena, sukur shka na kanë kuptu njerëzit me harët ndoshta, se feja islames për një keme punu. Allahu Gjelle Gjelalu në Kurani Kerim ka thonë, wa kulli amelu, punoni, thuju ja Muhammed dhe të punojt, puna ndarë, njërësa ndarë, puna ashtarë, me pare marot gjami, me pare marot medrese, me pare marot universiteti, me pare mat universiteti, a i përdon më shemë se s'ka pare. Me pare mat njeriu, me pare ruët nderi, me pare ndërtojt qabja, me pare ndërtojt, me pare shkon të vorat, me pare e blenë qefinin me ismrami, me pare e blenë që punicin, me pare e shkollon gjalin, me kejtë këto janë vërteta, mos në kuptoni prapë. Jemi të spjegu je për kuntorin, jemi të spjegu për atë shka leodhët mazdinorit, jemi të spjegu për atonën negative, tasaj shka haron Allahun edhe shëndrojt në robë, shëndrojt në robë dinorit, për këtë jemi të spjegu, jo të ajtë punt, jo për kuntorin. Thëm, ta i sa abdu dinar, ta i sa abdu dirham, ta i sa abdu l'hulli, ta i sa abdu l'hulla, e thëm, rob ash a lodh robi i vathit, a lodh robi i qaforës, a lodh shumë këtë dunjo robi i bilizikit. Kush janë këto? Kush janë të vathit edhe bilizikit edhe qaforës? Janë gratë e tona, janë motrat e tona, harrojnë të shkratat fare, harrojnë edhe qikat, edhe nona e qikës, edhe baba i gjalit, harrojnë të shkretit se hoxha shka ka spjegu në kursi. E kanë dërësin shkretit të rrit dalin të i mafin kundrat për gjumos, edhe për vepër me shti bile që mendojnë 1% të asaj, shka ndëgjojnë, a hoxha ka spjegu fejnë Allahu Gjelle Gjelalu, ashtë i interesuar në përmet dinit islam me e pa popullin e vetë pasun. Kanë harru shkretit. Kemi zonë nuse, duhet me ble lira, duhet me ble halka, duhet me ble vol, duhet me ble qafore, duhet me ble këta, duhet me ble këta. Sa pare i ke fitur 1996? Me 10 vetë pasha zotin 1400 mark minzi, po i kemi pasë edhe 2000 mark pitë vejme socialën shë asë kemi pagujt, e kur gjësë kemi fitur, e darsmen sa pare, pra darsmen sa pare, 20.000 mark. Asjera ba, ala ke drejta me konsideru vetën njëri lira? Jo, moti tu ka heg registrimi i njerëzve të lirë. Moti jetu as pa numra. As për par, as ke targ, as për mas. As njënën, kejt drita të thime me lama, me kejt katastrof, ti që shje tu dalë në trafik i njeri ti. I njeri ti. Po, po qertë për e bojnë. Nime po, qertë për e bojnë. E zatin, regjistrimi jo në që tash momentalisht, që shash? Regjistrimi jo, numri regjistrimit kërri ton tash ash, qërë për e bojnë, që shtu shkun? Jo ku, po, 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 ku, nima po. Kej ku, kej gjerma ti ka ku për neve. Të mjerët, a i mjera i populli, i cili e ka nu tablën, targën e vetë, jam robë, jam i robruar. Së pëmoj me u liru prej asaj. O vlazni, këtu jenë në gjami i hamë babat e qikave, para mikrofonit, kasetës tonë janë edhe nanat e qikave, me gjithë gjemët edhe qikat. Zvëglëne, zvëglëne, o të ndërshëm, zvëglëne, bane darsmen me pak, zvëglëne me pak bane darsmen me nimi mark, o të ndërshëm, se ka mundësi me bo darsmen me nimi mark. Vajzës për nderë një zinjirë të vogël në qafë, edhe një kap. E ku me e marë hoqë këtë model be pash zotin, të gjali mirë në ati për jableni një kap edhe më kur. Pa i gjali asë për martota. Pa veç ajo qika të martua, po jo ba ajo qika për martohet me 200 helace, gjalit ja kemi blej një kap antilop. Vëlla antilop pash a zotin. Një me antilop. Apo ban, pra, edhe ki po martohet, apo ban. Edhe ai qetri ban, ama shtinën punë o burra, shtinën vepër. Një kak, një zinxhir, për nderë, edhe një kera, dhja, tre, me shku me morë një ditë. Edhe kryet, kjo është darsma, kjo është sunneti për nga meri, ato parët 20.000 mërk, një dyqan.
Ato parët 20.000 mark një shkollim, ato parët 20.000 mark një libër, ato parët ato 20.000 marka një bibliotekë të vogël, ato 20.000 mark... E po, normal, një me po, qështu rob, qështu, a islami nga ka therë me jetu të lirë. Futën vej për fute. Atë ju pisë qatë qka e dini, po ju pisë një gjojë qka e dini të gjithë. Qato 100 katët e qato 20 katët e qato... Mas ditërës darës mës, apo i shifni mo? Një 10 ditë mas i povena i robi, apo i shifni mo ato? Ku i keni qaforët, apo i shifni zinxirat? Atë ju kalzonë hoxha, pëse s'po i shifni mo zinxirat e blemë s'ta mollë? S'po i shifni se për e ma vitojnë fëstanin e bardhë. E normal se zinxiri bakri e ma vitonë. Bakri tokën e ma vitonë gjëmatia. E ju imi ato burat, qka si të hutumë kur të zini nuse, hipni në autobusë e shkoni bleni bakër për Istanbulli. Të maroni, në lindë s'ka bakër gjëmot. Më shkoni Istanbul, në lindë në Austria është një fabrikë, fest alpina e ka imin. Shkoni atje prëvojë bakri i klasës parë, bleni bakër i cili nuk ju trafton asë një harë. Më shkoni me bleka 4.000 marka, më shkoni me bleka 4.000 marka, tërkuza të bakrit, e një harë ju pa ta thonë, pra për e thonë kur jam këtu. Kur shkoni Istanbul me bletë tërkuzën e bakrit, kur dilni për duqonit, si duni me di që ka kini ble, hini shqit një harë ati. Si duni me di që ka kini ble, hini ati duqan gjithë, së unja për e merë, shtit e mas për muë, sa për më merë. A i të kalzon shat ka shqit. Si ta kishe morë të 3.000 franga ta, a i të kalzon sa pare i banë, kur të thush a për e blenë të krarë. E po, shka kam, së po dijoni që të sash, me ju thonë mushnu me mena, ashtë në nëshmimu, në s'kam qef gjëmatit tam, se gjëmatit jam ma i menqur se une. A i ka ma shumë menë se une. Shka kam, me ju thonë që të sash, nërgonu piktive gjonave, kështu pasunohemi. 20 vetë punon një darsëm, ata i fikëm, ata 20 vetë një darsëm, gjithë mod popullit ton, a keni ndëgju gjëmatit ton shka i ven shishëm sofrë me hongër. Gjëmatit ton i ven shishëm gjëmatit jam me hongër gjithë mod spec me kost kullu mrena. Edhe në ta kur ta haje knoqët, e dini pse gjëmatit jam, ka ushime, 1.000.000 ushime ma dashura, edhe ma të mira për me vitamine, edhe me shëndet se qaj. Po kur ti si akelon vetës rastin me hongër më mirë. Puno 5 vetë ban një darsëm hap spec me kost kullu. 5 vetë një darsëm spec me gjiz. 5 vetë një darsëm gjiz me speca. E po, qashtu ta kam su midja. Nuk jem su ti alam lavje me bo darsëm me 1.000 mark, 4.000 mark me i rujt. Qetër në darsëm 1.000 mark, 8.000 mark këton me rujt e ti me pas një duqan të mirë, me pas një zanat të mirë, me pas një konta numër me 300.000 mark, 400.000 mark mrena, edhe me prej ti edha. Me prej edha për dit, me hongër mishtaze për dit, në vend salatës, ti si mësuksi, kësi mirë, shem ka arë shishëm një petë filë, sëtë. Kejtë filë kini me nejtë. Dere sa ju nuk e më dëgjoni fjallën e Allahu Gjelle Gjelalu. Dere sa ju nuk e më dëgjoni fjallën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi sallam. Edhe regulli që në spjegohet këtu, veç filë kini me hongër, filë kini me vishë. Gjëmatijem duhet i hape mësitë. Unë i foli këtë fjalë në mënirë të kuptushme, unë mendoj kështu, në mënirë të kuptushme, mazveti e kanë vijën e vetë shumë trash, mazveti. Mazveti e kanë vijën e vetë shumë trash. Sa njerëzi kemi që hargjun imrin, në gurbet? Sa njerëzi kemi që hargjun jetën? Ditët ma të dashura i hargjun, edhe nuk banën fond. Nuk banën fond, nuk lanë gjurë mazvetit dorës që kanë hargju. Disa gjona po i spjegojnë këtë dërsë pëse ka ndodhë kjo punë kështu. Në Gjermani, këta po e flasë tash në dërsin tonë, se gjemi tjesh i vërtet jemi të full në dërsin tonë, a gurbeqartë janë këto shumica, e ative janë këto dhe didita asa janë, disa janë të në pranverë e dimna. Në Gjermani, Zvicër, edhe Austri, në Holland, Belgjik, Skandinavi, të ndëruar, nuk po e spjegojnë këtë kjo fjalë që dhe të thonë tash. Nuk do t'ja uspjevej ative që i kanë bërë 25 vetë ngurbet, për shkak se sëne këthajnë zinjirin mrapa mo. Ka fitu, kush ka fitu. Po e thamë për qunat të cilët babalar tash i murën me vete. Po e thamë për generatën e re, për të cilët nuk patëm qef mu ka për ngurbeti u bo. Ashe regullu me kështu. Mundin e madhë, punën për të cilën duhet mund të madh me hargju. Punën ku njeri u 30 veçar duhet shpallët e vetë bëhet pensionist, invalidor, zyrtar,
Po e bojnë me shpinën e gjemve huj. Kështu është e rregullume. Një. Në numrin 2, është e rregullume aq interesant. Administrat shteti, është e rregullume aq interesant. Saqë duhet shfrytëzohet mentaliteti edhe niveli i ngritur i punëtorit huj. Ona mentale aty duhet shfrytëzohet maksimalisht. Me disa lëvizje tona që dinori i dhonën për rrug 20 mark apo 10 ata smet në orë me çdo kusht me u harxhu brenda. Po mirë, baj kur ti morë 5000 mark në ti shti në gjabë në ti bere këto. Së një be. Pse së një bjenë? Së një be. Banesa 800 mark, banesa 1000 frank. Gjali si të martohet, duhet me dalë për shpije më njëherë, duhet me morë banes në veti, rrugë në veti, banes në veti, sigurim në veti, dhona në veti, argjimin në veti, doktor në veti, ilash në veti, këtë në veti. Ska me pruke tonë, kur gjonë. A gjash e regullume. Në gjdo kafe ka 20 automata. Ato automatat janë të regullume në atë mënirë që ti e të rejnë të kesh. E kanë një busqesh e këtë lune lune të kuqe me drëna fila, shkon njoni prej gjemve tonë e thotë, shka, 5 frank. Shka e 5 mark. Ju e dini se, thash une, mentaliteti, ana mendore, e njeri u tonë shfrytëzohet në gurbet shumë mirë. Niveli i ullë t'i vetë dijes shfrytëzohet shumë mirë. Dhe shka? 5 mark. E, 5 mark, ha? Shte i barati? E ka një birë nëllëta, jo? I qesin gjemë të tonë, një patë të tonë, i qesin 5 mark edhe janis me disa rota musil, me një muzik dë veçan, i adan ka 30 fenik në sekundë. 30 njëherë, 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 njëherë. E ki gjallion, shka fiton prej asaj mëllës mërami, kura i hanë ato, edhe aja shumë i undë. Nuk ashtë registru se angidin njëherë, kur ti haja aja ato halal lipqerë, ki joni fiton, thot, nënën. Qështu, me që këta dil, i shkreti për jashta, 30 dit ka 5 frank, bojnë 150 frank. 30 dit ka 5 mark, bojnë 150 mark. Mirë, po 25 vetë, 30 vetë për fatë bojnë 900 muj. Bojnë shumë këta, 30 vetë, bojnë, kërë di unë, ka 300 muj e kusur. Bojnë për fatë keqë, ashtë e reguluar me med dinariot a gjë. Keran pazar lirë, pesap, keri mirë, për meraki, lami, limi, rujtëm, 3.000 mark, 4.000 mark, kur gjo, kerat lirë. A gjë fejat, a gjë blejat, a gjë lijet, a gjë siguro, 2500 frank, 2500 mark, sigurimin vjeqar, a gjë ban një ndeshje, a thashmin gafsin, hip sigurimin manal, a gjë duhet me merë, jash nuk duhet me dalë kur gjo, edhe mu për këtë shkak, se kash, kam shumë shka me spjegu për këta, mu për këtë shkak, gjëmati jo nejtin gurbet 25 vite, edhe aj mas shumë të shkacitin me dan këtu, një shpi me 4 dhoma, edhe atan, ja posht pali, ja nalt pali, njonja për të dijave. Që kaq, a ka asap 25 vetë mërejnë në gurbet me më dërtu në shpime 4 dhoma? A ka asap, kjo a paguët kjo? Nësë më ndoni salma, gjëmatë jam, kjo është e reguluar kështu, kjo është e regulume, jo salamadi, jo prej nga vetë vetiur, jo rasisht, e regulume a qështu gjëmot. Hap një sit ju këtu, edhe hap një sit ju a gjëqinin në gurbet. Sas në një ditë për ditëve, mirë një ato dinarë, sas në një ditë për ditëve, qëllë në një punë, qëllë në një punë këto, e vërtete a juvë në atë dhe të shifët, o njërës gërbetit, qëllë në një punë një skaj të vogël këto, edhe hani masi spes me gjizë, se spes me gjizë, nuk ka nevoj me shku për një spes, skaj du njës, se na Macedoni këto, na qëto ku imi qëto, me në alon, e shtrojmë me spes atër në Berlin, vish me na i qelë kofit, e shtrojmë me spes, se mo, me iranit njëri mas qetrin, ne e bojmë la mënsh nër Atlantik, jo për Londonja gjepi, po la mënsh nër Atlantik e bojmë New York dalmi në përspeca. Allahu gjelle gjelaluhu e gjelle shenu. Ani, në dërës ka hije, edhe pak freskim ka hije, Rasulullah e ka vëpru edhe ne e bojmë, Allahu gjelle gjelaluhu e gjelle shenu e lusim. Që ne në punët e tona, në qëndrimet e tona, në njetët e tona, në fjalët e tona, t'jemi të sigurt edhe t'jemi të vërtet, insha Allahu ta'ala. E lusim Allahun gjelle gjelaluhu ve gjelle shanu, që rahmetin e ati në këto ditat mdojat, këti mujt malë të neta zbrit, edhe mujn që po vjen, insha Allah. E lusim Allahun kejtë umetit Muhammed Mustafas me mare mirë me opru, edhe neve, insha Allahu ta'ala, në këtë vend këtu. E kam një kërkes sëb, e kam një kërkes shumë sinqert. Shpesh herë,
ju e dini se të na vinë njerëz me lip ndihma materiale për hallë çka i kanë. Deri në këtë xhumë kërkan se kemi kthite prap. Hala asnjëherë. Me përjashtim në xhami prej Kaçanikut, për një fshatin Kaçanik, në historinë e popullit shqiptar, musliman kejt katunin 180 shtëpi, se eftë për ndërtohet xhami prej se ka ardhë Islami. Po, këto kanë ardhë na hala se kemi thonë ata para juve. Do një ditë qëtër do të thojmë. Sëtë do t'ju kërkojmë ndihma materiale vullnetare, po me një tonë pak matë nëllë për ju kërkojmë, por bëshnjokin i cili ashtë e sajbia në katon tonë, të për Qamilin, invalidin prej Bosne, i cili ka ngellë të nanë konakon tonë, inshalla ka qenë bereqetli, na ka mbrojt zote për hirë, të ati miskini na ka mbrojt edhe neve prej dhe një belas, ati i ka ardhë një garancion prej Bosne, prej qeverijës Bosnes, me shku në prapë. E dini ju se halët e ati i dini, edhe halët e sajbijës ati të gjithë i dini. Sot pra do të angazhohemi, inshallah, për atë, dhe një dinar kush sa ka, edhe si cili të e prek dorën zemër, me i pas njohë njohënit pineve, e me pas bet në Bosnë, e tash për dhe me ardhë në fshatën e vetë. Sa jo pun dhe të ishte i mirë, e a i qetri me i një mua gje, na qatë pun sot dhe të abitisim, Allahun Gjellë Gjellë, duke luqë i sadakat e juve kabul të i ban, lillahi l-fatiha.